Para pak kohësh, ish-banori i Big Brother VIP-s, Kejsi, deklaroi në Top Albania Radio se nuk ishte më në një lidhje romantike me Inën, me të cilën nisi marrëdhënien brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri. Mirëpo, në një video të publikuar në faqen e Instagramit të Fan Club-it, çifti u pa shumë pranë njëri-tjetrit. Në video duket Kejsi duke i bërë foto Inës, e cila më pas është afruar pranë ish-banorit. Nuk duhet nëse çifti është ribashkuar, pasi nuk ka asnjë deklaratë prej tyre. LEGODH, Rikthehen reshjet e shiut, do të vijojnë deri, paralajmëron IGJM, ja kush janë zonat që rrezikojnë përmbytje, Rikthehen reshjet e shiut, do të vijojnë deri, paralajmëron IGJM, ja kush janë zonat që rrezikojnë përmbytje 15 Pukupi. 04, 20, 26, 15, 25. E rëndë 44 vjeçari gjendet i pajetë në shkallët e pallatit ku jetonte. Emri, e rëndë 44 vjeçari gjendet i pajetë në shkallët e pallatit ku jetonte, 15, 40, 2026, 15, 16, TV Show. Nuk do të jetë më opinionist i BBV, reagon Arbër Hajdari. Nuk do të jetë më opinionist i BBV, reagon Arbër Hajdari. 15, 40, 2026, 15. Showbizi. Ata u njohën në Përputhen, ku, siç kanë deklaruar, ishin vetëm miq, ndërkohë që Kejsi ishte në një marrëdhënie me Stelinën, një tjetër ish-konkurrente. Gjatë kohës që të tre ata ishin në shtëpinë e Big Brother VIP, Kejsi edhe Ina krijuan një marrëdhënie ku shkëmbyen edhe puthje në buzë.